Dhe për goditjen e grupeve kriminale, duke patur parasysh që Vlora ka qenë dhe ndoshta mund të mbetet edhe një formë vatre për grupet kriminale, sa e shqetësuar është policia për situatën e rendit, por edhe përsa i takon në krimit, nga kontaktet e vazhdueshme që mund të kesh me forcat e policisë, si është situata për Vlorën? Të lutem shkurtimisht, sepse më duhet kaloj në lidhje të tjera. Po, atëre, duke qenë ka pasur informacion, dhe kjo është edhe arsye pse ka mbritur edhe Renea, ka informacion që situata mund të ndizet në thonjza në qytet, mund ne kemi parë një brenda një kohë shumë të shkurtër, janë ka kemi pasur një vrasje, por janë edhe kapur tre raste të ndryshme që ishin bërë gati për atentat. Kanë qenë edhe një jarmatosur, kanë qenë edhe raste të tjera me eksploziv, pra me tentativa për të kryer atentate nëpërmjet shpërtimit, për të rikthyer përsëri Vlorën në atë Vlorën e shpërtimeve të dinamitit, dhe duket që këto informacione për to lloj atentatesh që pritet që të zhvilloheshin në qytetin e Vlorës e kanë ngritur në këmbë policinë, dhe kjo do të jetë një vazhdimsi me qëllim që mos të ketë ngjarje të tilla kriminale dhe për mos të tarifutur Vlorën përsëri në hartën, jo vetëm të atentateve, por edhe të atyre atentateve me show që quhen nëpërmjet eksplozivit apo vrasje që bëhen në publik për të ngjallur edhe në një farë mënyre dhe terror. Do të them, por që duket që këto masa po merren në mënyrë intensive me qëllim që këto mos të ndodhin. E kuptoj. Faleminderit shumë Enrik për informacionet që përcolla. Faleminderit dhe juve.